Përshëndetje dhe mirë se vini në Newsroom. Prokuroria e posaçme do të marrë në pyetje në datë 23 ish kryeministrin Sali Berisha në lidhje me aferën e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Ndërkohë SPAK ka rrëzuar edhe kërkesën e avokatëve të Berishës duke mos e lejuar atë të marrë pjesë në seancat plenare. Ditën e martë, prokuroria e posaçme do të marrë në pyetje ish kryeministrin Sali Berisha si person nën hetim. Në lidhje me aferën për privatizimin e ish-kompleksit Partizani, nga ana tjetër SPAK refuzoi kërkesën e avokatëve të ish-kryeministrit, duke mos e lejuar që të marrë pjesë në seancat parlamentare. Sipas prokurorisë, Berisha aktualisht po mbahet në arrest shtëpie dhe duhet të zbatohen të njëjtat rregulla si ato të masës së arrestit në burg. Kodi procedurës penale parashikon se për kozgjatjen e arrestit në shtëpi vlen rregullat e caktuara për paraburgimin. Ndodhur në këto kushte, edhe drejta për të ushtruar profesionin, apo qoftë dhe mandatin e fituar nga zgjedhjet për në kuvend, duhet të konsiderohet si e pajtueshme me zbatimin e masës së sigurimit arrest në shtëpi. Matej SPAK argumenton se masa arrestit shtëpiake pengon Berishën të ushtrojë detyrën në kuvendin e Shqipërisë, njësoj si çdo qytetar tjetër që e pengon të shkojë në punë. Gjithashtu prokuroria thekson se nuk parashikohet në ligj dhënia e kësaj leje të veçantë. Legislatori nuk ka parashikuar në asnjë nga dispozitat e kodit të procedurës penale për të drejtat e trajtimit të të dënuarve me burgim dhe të paraburgosurve mundësimin e dhënjes së një leje të tillë. Sipas SPAK, vendimi është caktuar nga gjykata e posaçme që ka shpërsuar masën për Berishën, që aktualisht po hetohet për korrupsion pasiv. Avokati mbrojtës i ish-kryeministrit pritet të ankimojë vendimarrjen e SPAK në gjykatën e posaçme, ndërsa më 23 janar Berisha do të merre në pyetje në SPAK si personën hetim për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Dervish Hasi, me profesion mjek kirurg, është arrestuar nga policia e Tiranës i dyshuar për shfrytëzimin e një vajze të mitur për prostitucion për një periudhë 2 vjeçare. Policia kishte marrë kallëzim dhe kishte siguruar informacion se 42 vjeçari shfrytëzonte të mitur nga viti 2022, kur ajo ishte në moshën 14 vjeçare. Mësohet se Hasi e ka manipuluar vajzën, duke i thënë se do e merrte si gruan e tij të katërt. E mitura nga hetimet shkonte shpesh në banesën e Hasit, ku qëndronte 3 deri në 4 ditë. Sipas dëshmisë së 42 vjeçarit pas arrestimit, vajza shkonte me dëshirën e saj në banesë, ndërsa gjykata e Tiranës caktoi të shtunën masën e arrestit në burg për Dervish Hasin, mjekun kirurg, që u arrestua mbrëmjes së mërkurës. Në seancën e së shtunës që u zhvillua me dyert të mbyllura për shkak të ruajtjes së sekretit hetimor, prokuroria rikualifikoi veprën penale ndaj 42 vjeçarit nga ajo e shfrytëzimit të prostitucionit në trafikim të të miturve dhe pornografi, vepra penale që rrezikojnë dënimi nga 10 deri në 20 vite heqje lirie. Hasi mësohet se ka mbajtur qëndrim mohues, ndërsa edhe avokati i tij ka kundërshtuar qëndrimet e organit të akuzës. Nga ana tjetër, mjeku dyshohet se ka abuzuar me një të mitur 16 vjeçare prej të paktën 2 vitesh, ndërsa akuza e pornografisë është shtuar pas materialeve që janë gjetur dhe janë sekuestruar në celularin e mjekut, që tashmë është pezulluar edhe nga detyra që mbante në repartin e kardiologjisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Mjeku mësohet se bashkëjetonte me 3 gra, edhe pse kishte vetëm një celebrim, marrëdhënie prej të cilave kishte disa fëmijë, ndërsa të miturën e prezantonte si bashkëshorten e tij të katërt. Emri i tij rezulton edhe gjatë hetimeve të prokurorisë të posaçme për një rrjet trafikimi armësh dhe municionesh, ndërsa automjeti të tij, që ishte i parkuar pranë banesës, ju vendos një sasi tritoli. Bashkëpunëtori i drejtësisë Nureddin Dumani, personi që zbardhi disa vrasje dhe ngjarje të rënda kriminale, ka dhënë sqarime edhe për episode kriminale të ndodhura jashtë territorit të Shqipërisë. Mësohet se në prokurorinë e posaçme kanë mbritur agjent autoriteteve italiane që kanë marrë në pyetje Dumanin, i cili u arrestua gjatë operacionit Plumbi i Artë. Sipas informacioneve, mësohet se hetuesit e antimafias e kanë pyetur Nureddin Dumanin kryesisht për trafikun e lëndëve narkotike, por edhe vepra të tjera penale. Mësohet se interes për të pyetur vrasjen me pagesë për ngjarje të caktuara ku janë përfshi grupe kriminale shqiptare kanë shfaqur dhe agjensi të tjera lizbatuese të vendeve të Bashkimit Evropian. Dumani u prangos gjatë operacionit koduar Plumbi i Artë, teksa ju bën tentat pranë kthesës së Cerikut. Gjykimi ndaj tij dhe antarëve të tjerë të grupeve kriminale që u zbuluan nga rrëfimi të penduarit pritet të nisë në ditët e para të muajit shkurt,
Nga hetimet ka rezultua se Nureddin Dumani ka përdorur disa celular të enkriptuar si Matrix dhe Sky ECC, ku ka rezultuar se ai ka komunikuar me disa eksponente të grupeve kriminale edhe jashtë territorit të Shqipërisë. Policia shqiptare ka shpallur në kërkim tre rumun që dyshohet se në harkun kohor të një muaj kanë kryer 4 vjedhje në bankomate të ndryshme në kryeqytet. Policia ka mundur të identifikojë tre rumunët e moshave 20, 45 dhe 51 vjeç, vetëm pas hapjes së kamerave të sigurisë dhe në bashkëpunim me autoritetet rumune. Sipas hetimeve më 9 dhjetor të vitit të kaluar, rumunët në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë arritur që të kryejnë tre vjedhje në bankomate të ndryshme në Tiranë. Pavarësisht se policia ishte vënë në ndjekje të tyre, ata kanë mundur që edhe më datën 6 janar të këtij viti të kryejnë një vjedhje tjetër, ndërsa në po të njëjtën datë kanë tentuar që të thyejnë dy bankomate, por nuk kanë mundur që të marrin para. Mësohet se vjedhjet këta persona i bënin duke klonuar kartat bankare të qytetarëve të ndryshëm, por edhe nëpërmjet pajisjeve kompjuterike, duke ndërhyrë në sistemin e bankomateve. Pasi kopjonin kartat bankare, ata ndërhyrin nëpërmjet kompjuterave në bankomate dhe më pas arrinin që të merrin edhe paratë. Sipas policisë, këta persona rezulton se kanë vjedhur edhe disa karta bankare në shtetet e huaja, me të cilat kanë nxjerr para në bankomatet në kryeqytet. Nga të dhënat rezulton se tre rumunët kanë arritur të vjedhin rreth 5 milion lekë. Këtë javë duhet të kishte nisur puna për ligjin e ri elektoral, por kjo dështoi pas bllokimit që i bëri i komisionit grupi i Bardhit dhe i Foltores. Për këtë Lulzim Basha fajsoi Ramën se po bëni komplot me Foltoren që të mos hapen listat e kandidatëve për deputet. Këtë javë agravoi sheri demokratë në kuvend. Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka sulmuan deputeten demokrate, Flutura Açka, dhe për këtë u përjashtuan 10 ditë nga punimet e kuvendit. Sesioni i ri parlamentar nisi si që mbylli vjetri. Opozita e blokoi edhe seancën e parë të këtij viti të hënën, por në sy të ambasadorëve të pranishëm, por dhe të rregullores ndëshkuese. Nuk përdori flakadan e kapsolla, por bilbil elektronik. Miratimi i dekretit presidentit Republikës Shqipërisë numër 11. Edhe presidenti Bajram Begaj ndodhi në godinë, po priste në zyrën gjitur me shpresën se opozita do ta lejonte të jepte një mesazh. Me kryetar grupi që kërkon të destabilizojë. Foltoria nuk bëri hapa pas dhe për herë të parë presidenti i Republikës nuk u lejua të drejtohej kuvendit. Unë zini vendet tuaj të mikpresim presidentin e Republikës. Pas kësaj, Bajram Begaj foli nga zyra e tij në presidencë. Çelja e punimeve të sesionit të ri të kuvendit ishte një mundësi e mirë që deputetët e kuvendit të shënonin fillimin e një ftese në jetën politike të vendit tonë. Opozita replikoi duke e quajtur këtë një provokim të presidentit dhe një qëndrim të njëanshëm të kreut të shtetit. Dialogu nuk u rikthye dhe as presidenti nuk i u përgjigj opozitës dhe dekretoi ligjin e ri për komisionet hetimore, që Bardhi i kërkoi ta kthente në kuvend si një mundësi që palët të uleshin në tavolinë. Sheri demokrat ndërkohu agravua këtë javë. Demokratët dhuruan një tjetër shfaqje në kuvend duke u përplasur ashpër me njëri tjetrin. Kulmi u arrit në komisionin e medias që drejtohet prej demokratës së grupit të Bashës Flutur Açka. Me zhurmuese me vete, deputetët e dy grupeve shkaktuan kaos në kuvend, ndërsa Gazmend Bardhi e Flamur Noka i qëndruan në kok Açkës për të mos e lejuar të fliste. Flamur Noka me Aslando Gjanin shkullën mikrofonin e prishën fonin. Përplasja u acarua edhe më shumë kur ndërhyri Merita Bakiu për të mbrojtur Lulzim Bashën. Kjo përplasje e mbylli mbledhjen, por jo zhurmën që po bëhej brenda, derisa deputetet e Bashës u larguan. Ky i fundit u doli në krah përmes rrjeteve sociale. Turp për këta burrec të vegjël, që mendojnë se duke sulmuar zonjat me dhunë verbale tregojnë forcë, kjo vetëm provon se sa të dobët janë. Situata u përsërit, jo në të njëjta dimensione, edhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore të premten. Deputetët e Berishës e Bardhit mbushën sallën duke zënë të gjitha karriget e antarëve të Komisionit të Reformës Zgjedhore, kur socialistët hynë brenda nuk ishin ku të uleshin.
Albana Vokshi kishte zënë karrigen e gjiknurit, ndërsa Lindita Metaliaj e Ali Beajt. Ky fundit as nuk e provoi të vinte në mbledhje. Pas 5 minutash, socialistët u larguan nga salla. Edhe Ali Beajt, siç duket, nuk e kanë lejuar të vi, për shkak të akteve vandale. Më nuk e di se opozita duhet jetë e para interesuar, reforma do të eci për para. Gazmend Bardhi tha se nuk mund të uleshin kur opozitën e përfaqëson në drejtim, Ali Beajt e jo Bylykbashi që kanë pështetje më të madhe. Sa kohë kanë humbur besimin, e më shumë se 2/3 së deputetëve të opozitës që i kanë mandatuar në ato pozicione, është qesharake që vazhdojnë të sillen sikur e kanë besimin tonë. Nuk e kanë besimin tonë. Partia Socialiste synon zhvillimin e mbledhjes online, por Ali Beajt nuk pranoi dhe u shfaq në një deklaratë në parti. Edi Rama përdor një pal që me bllokimet në kuvend nuk ka arritur asgjë, përveçse të shtoj arrogancën e të shtoj pushtetin Edi Ramës. Petrit Vasili ishte mes opozitarve në karrigen e tij në këtë komision, e Ilir Meta nga selia e tij mbështeti sherrin e dollur. Opozita refuzon të bëhet pjesë apo të legjitimoj një farsë të tillë, e cila është krykput vetëm një vepër e Edi Ramës. Lul Zimbasha doli i fundit për të treguar të vërtetën e tij për dështimin e mbledhjes së parë për reformën zgjedhore. Duke fajsuar socialistët e justifikoi ai mungesën e përfaqësuesve të tij në mbledhjen e parë, të shumë kërkuar edhe nga ai vet. Është detyrë e qeverisë të garantojë funksionalitetin e komisionit. Qartësisht, Lindita Nikolla dhe Edi Rama sot kishin një plan tjetër. Kroni një përplasje. E kanë me shkrim kërkesën e zotit Ali Beajt të garantojnë funksionalitetin e komisionit, është përgjegjësi e tyre. Ne si jemi as polici, as gard, ne jemi përfaqësues politik. E jo vetëm socialistët, edhe ish bashkëpunëtorët e tij që sot i quajnë aksionistë. Shfaqja sot e paraditës është një shfaqje e mirë koordinuar, si kundër shfaqja para dy ditëve më parë, e burrecëve që sulmuan zonjat deputete, për të hequr vëmendjen nga këto çështje thelpsore për qytetarët shqiptarë. Sipas Bashës, ka bashkëpunim midis Partisë Socialiste dhe Foltores që të pamundsojnë platformën e bërë publike të tij. Ka një komplot duke nisur nga Edi Rama dhe Partia Socialiste, dhe të tjerë me cilët bëjnë sikur shahen ditën, por natën bëjnë pazaret, që mos ta keni listën e hapur. Që kandidatët për deputet të vazhdojnë të emrojnë kryetarët e partive, dhe të jenë sipas emrimit nga ta, që të prodhohet parlament i ardhshëm. Që të vazhdojnë të jenë produkt i kryetarëve të partive. Megjithatë, e bëri të qartë se do të bashkojë votën me PS-n, edhe nëse grupet e tjera do të jenë kundër. Partia Demokratike do të votojë çdo projekt të propozimit vet publik që e konsideron pjesë e interesit publik. Opozitarët në aksion i sfidoi që të flasin për propozimet e tij, por ai vet nuk ka ndërmend të bëjë asnjë tërheqje nga përbërje e komisionit të reformës. Po apo jo për listat e hapura? Po apo jo për votimin elektronik? Po apo jo për Shqipëria një zonë elektorale që do të thotë barazie votës? Po apo jo për votën e diasporës? Dhe nëse të katër përgjigjet janë po, atëherë duhet kaluar në veprim. Ato janë pastaj mustaqet e Çelos apo të Çeços. Njëri thotë kam mustaqen kaq, tjetri thotë kam mustaqen aq, nuk futem në ato. Ishte gjithçka e përgatitur për Newsroom. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim.